Mjekët kirurg kardiovaskular të spitalit Higea realizuan një ndërhyrje kirurgjikale në një paciente 75 vjeçare, e cila pësoj tromboz pasi kaloi COVID. Kirurgu kardiovaskular Bledar Hodo thekson se e moshuara, 3 javë pasi ka kaluar COVID, ka ndjerë dhimbje këmbësh, e cila ishte një tromboz e arterjeve në këmbë. Pasi të pastrohen arterjet, gjendja e pacientes pritet të stabilizohet. Është një paciente 75 vjeçare, e cila është diagnostikuar me sëmundjen virale tashmë të njohur COVID-19, para 3 javësh, ka marrë terapinë. Mund të themi që kanë qenë mes simptoma të lehta në të mesme, jo shumë e rënduar se situatë, por pak a shumë e mesme. Është trajtuar në kushte e shtëpisë. 3 javë pasi ka kaluar domethënë sëmundjen, ka ndjerë dhimbje të këmbët, të dyja këmbët nga gjurit e poshtë. I ka vërejtur që këmbët ishin shumë të ftohta dhe kur este kishte dhimbje të padurueshme. Erdhi në klinikën tonë para 4 ditësh, e diagnostikuam me tromboz të arterjeve popliteale, pra të arterjeve që fillojnë nga niveli i gjurit dhe poshtë. Kirurgu Hodo dekleron se në pacientët që e kalojnë COVID në gjendje të rëndë, mundësit për të kaluar në tromboz janë më të mëdha. Pacientët që e kalojnë COVID-in në gjendje të rëndë, rreth 45-50% e tyre bëjnë tromboza në sistemin venoz dhe në mushkëri, për arsye se inflamacioni që shkakton kjo sëmundje nxit trombozën, pra rrit hiperkoagulabilitetin dhe nxit formimin e trombozave. Për të shmangur gjendje të tilla, mjeku kirurg këshillon pacientët që të konsultohen me mjek specialist për të përdorur hollues gjaku. Duhet të konsultohen me mjekun për përdorimin e holluesve të gjakut, duke filluar nga ato që janë antikoagulant apo deri në antiagregant, domethënë çfarë lloj që mjeku i cili e ka ndjekur pacientin, mund ta shohë të nevojshme që ai ta përdori. Për arsye se edhe pasi kalon COVID-in, kjo gjendje e inflamacionit mundet të vazhdojë edhe për një periudhë. Mjekët kirurg kardiovaskular të spitalit Hygeia janë të specializuar dhe aplikojnë teknikat kirurgjikale nga më bashkohoret, duke siguruar trajtim të suksesshëm të rasteve të tilla, por jo vetëm.